Në këtë ditë shenjtë nuk ka munguar dhe urimi i Bernard Karuna, vikar i përgjithshëm në kishën diocezane Tiranë-Durrës. Në mesazhin e tij për besimtarët katolik, ai e vuri theksin në rëndësinë që merr kjo ditë. Vetëm në këtë mënyrë ne do të mund të ripërtërim në çdo ditë të vitit mesazhin e Krishtlindjes për të qenë solidar të gjithë, tha ai. Mish të shëmiret, misafiret, e të zaket, barin, së të mos, që shkojnë për të vizituar këtë foshtin minore, këtë bret, minore. Do në sot, do një tregim për amor, që në tregon, në tregon pak më shumë gjarjen e lindjes dhe këtë fest të veçanës. Në fillim ishte fjala, e fjala ishte në hy, e fjala ishte hy, kjo ishte në fillim në hy, për i sajnë u bështë të gjë,